Ah, dá pra filmar? Precisa pra filmar. É pra filmar. Minha. Në kafe dhe oq, me pi kafe? Në kafe dhe oq, me pi kafe? Po që sërë dhe kushim lajtë edhe? Me do të një gjopën edhe me drejdojmë i gjukarë alë administrative. Me roni me bandat të kuje, po të ajde një në vendohë një gjopën e në pasra. Me roni me bandat, me roni me kriminellet, me roni me ataj që përplasin makina, po të ajde një në vendohë një bandat. Në bregun, po të ajde një gjopën për masa. Po të bonë në shtarë. Asta ta ulandit e dhe asta ta ulandit.